Erdhe 5 minuta vonë, unë gati me shkru testament, se pa ty një minut më duket si dënim me burg për jetë. Ti thua po qke, unë them s'ke turp me ma bo këtë stres. Ndërko brenda mendoj po vdes bas teje si budall me kereres. Ti rregullon flok, tu ndryshoj për trati. Ti bon make-up, u marr frymë me polici. Po kur përqafon, unë harroj kejt dramën, deri sa ti thua shkoj pak të shoqja. O jo, fillon panairi i flamave. Hipset vrava, zhdrypset vrava, s'ka rëndësi që bën, unë gjithsesi ko me t'bërtit në balla. Dashuria jom ka bo spital emocional, po largove 2 minuta bëhem katastrof kombëtar. Set vrava, zhdrypset vrava, unë jam toksik, ti e drama. Bashk jemi bomba atomike në lagje. Gjithë fqinjët luten për qetësi e paqe, po ne zihemi për kush hëngri çokolatën e fundit frigorifer më rëm. Hej, pse t'vrava? Hej, pse t'vrava? Ti thua dua pak hapsirë, unë vin kratën me dron. S'ke as ko me marr frym, unë them çfar po bën me porrina je kon. Ti ma kthen me qetësi, a je normal? Unë them, po, jam vetëm kur fle, se zgjuar jam skandal. Po mos u gënje se unë du me gjithë këtë helmin tim. Edhe kur të thom ik, nuk kuptoj kthehu. Për 5 sekonda jam drit pa rrym. Ti më shmend, unë çmend, jena terapi e dështume. Po kur puthna, komshin dali në balkon me duar që shkumzojnë nga inati. Hipset vrava, zhdrypset vrava, ti më provokon, unë bohem si kur po vdes nga drama. S'jemi qift normal, jemi reality show me dy veta. Me pushime diskutojmë kush ka faj. Përgjigja është dy dy, po unë pak ma shumë se jam artist me zemër të shkreta. Po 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 po. Hipset vrava. Se s'më flet. Edhe kur grendemi. Edhe.